Pas masave shtrënguesi që kabineti Rama po merë për të rritur të ardhurat në buxhet, siç është rritja e tinfitimit për biznesin e madh dhe të mesëm, gjatë një raportimi në Komisionin e Ekonomisë vendos ministri I Financave Ervin Mete, tha se gjatë vitit të ardhshëm qeveria do të nisë bisedimet me bizneset për një tjetër paketë fiskale, por këtë herë stimuluese. Sipas tij, pjesa e sektorëve që do të favorizohen janë ata të cilët nxisin punësimin. Do të bëjmë një paketë që I shqyrton mundësitë e incentivave më gjerësisht, jo vetëm për një sektor caktuar. Gjatë diskutimit nën për nën të paketës fiskale, deputeti socialist Erion Braçe pati përplasje me Ministrinë e Financave sa I përket rritjes së taksës për banesat që janë ndërtuar para vitit 93. Me ndihmën e votës së deputetëve të tjerë të majtë të djathtë është miratuar propozimi I tij, I cili ishte që të mbetet në fuqi tarifa ekzistuese prej 15 lekësh për metër katror. Propozimi im është që për ndërtesa banimi të ndërtuara para vitit 1993, niveli tarifimit nuk ndryshon, mbetet ai që është në fuqi. Atëherë kush është pro? Në propozimin apo? Po pra me propozimin tim, kush është pro? Kundër? Abstenim? Miratohet. Ndërkaq financat e shtetit u tërhoqën nga varianti fillestar ku kërkonin që kompanitë që operojnë në fushën e hidrokarbureve të paguajnë të vëshëm për naftën që përdorin për kërkim. Varianti I ri do t'i kushtojë buxhetit të shtetit 650 milion lekë.